FBU, Forumi Bërthamës Jutharët me Kongresi Nacional të Diasporës Shqiptare. Të vendosni dhe të votoni. FBU-ja të jetë Bërthamë, orientuese, këshilluese, organizative për zhvillimin dhe forcimin e shoqërisë civile mbi partijake dhe jo qeveritare. Të fillojmë me Fondin Nacional, FUN, dhe të formojmë Bankën Nacionale, BUN. FBU të jetë instance fundit ligjore nacionale. Diaspora të ketë një përfaqësues politik. Ju argëtojnë Gjyse Vulaj, Korab Shaqiri, Beqir Telaku, Dorontina Hoxha dhe Shemi Ilir. Uniteti, eja edhe ti.